Autoritetet njoftojnë se të shtunën më 4 mars inspektoriati i tregut ka kryer mbi 250 mbikëqyrjen. Autoritetet njoftojnë se të shtunën më 4 mars inspektoriati i tregut ka kryer mbi 250 mbikëqyrje në territorin e Maqedonisë së Veriut. Siç thuhet në komunikat, pjesa më e madhe e tregtarëve respektojnë vendimet e qeverisë, buka shitet nga 28 deri 33 denar, kurse tregtarët me shumicë dhe pakicë të produkteve ushqimore në përgjithësi respektojnë obligimin që ta prodhojnë dhe ta dërgojnë bukën në përshitore, konform vendimit të qeverisë prej së paku 80% të prodhimit. Autoritetet njoftojnë se kanë regjistruar edhe shkelje të vendimit. Janë shqiptuar gjoba në vlerë mbi 260.000 denar, kurse nga inspektoriati i tregut thonë se nuk do të ketë lëshime nëse shkelet vendimi. Gjithashtu bëhet thirrje që të adaptohet çmimi dhe dorëzimi i bukës konform vendimeve. Në të kundërtën, siç thuhet, tregtarët do të përballen me dënime të larta që kapin vlerën nga 800 deri 10.000 euro. Ndërkaq në Ministrinë e Ekonomisë për momentin po bëhen analiza për ngrirjen e çmimeve të pastave dhe disa prodhimeve të qumshtit, respektivisht për produkte që përfshihen me vendimin për marsh të kufizuar. Ende nuk dihet nëse në seancën e nesërme të qeverisë do të ketë një propozim të këtill. Nëse kjo ndodh, njëjtë sikurse te buka, çmimet do të ngrinë edhe te qumshti dhe pastat.